Një miku i vet që katolik, edhe ishte njëri me peshë në botën politike, shoqërore të Shteteve Bashkuara, i propozon nga viti 49 në Mosgaboj, ose 50, i propozon në Josefit, i thotë, Gjozët, këtëroj, thotë, do bëjmë një universitet të tonin, thotë, ku të mësojmë rinin, thotë, kundër këtyre, thotë, jaudimve, të apim dhe një televizion, thotë, kundër këtyre. I thotë, Gjoja, i thotë, si më dimua ti budalam, dimua, i thotë, pse, i thotë, si kam arritur deri këtu, unë, thotë, si ka arritur, thotë, kam ecur me një parim, tha. Kur mos noto kundër rrymës, gjithmonë noto me rrymën, një, dhe e dyta, thot, parimi romak, kur nuk e mund do të kundështarin, atëre beu me te. Dhe unë e thot, kur nuk mund të bej, thot, një gabim të tilë, thot, sot, thot, që ata janë kaq të fuqishëm.